Kurem për dorë makronin loqk, mos manal për dorimin hajt njerë, op, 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 qëre. Mirë, shikus të ndëruar, mirama mirë serdhët në emisioni natën me mua Fatmir Spahi, unë sonë të është 15 shkurt, ka qenë një ditë e bukur me djelë dhe jemi vetëm 2 ditë para festimit të 9 vjetorit të pavarësisë të Kosovës. Po ashtu sot është 27 vjetori i Universitetit të Prishtinës, Tash Hasan Prishtina. Vatër e dijes pa tjetër. Normal, kemi sonte dhe ligën e kampionve, keni pasë rastin me pa një qmontim të Arsenalit, pa na vjen keq kjo është situata, asdia kemi fansa të Arsenalit tua jo, ka hum 5-1 njëjtë, si kur Barcelona prom, po ka dhe ma keq. Mirë, me që jemi në prag të përvjetorit, të pavarësisë, së shtetit tonë të vogël, po të bukur, ne sonte, në këtë moment, po e bëjmë, a thuhet ekzekutimin? Ja, ekzekutim është kështu. Po, interpretimin e himnit të Kosovës. Shkojmë. Për bez veç tekstin, vyllë mi amësu se bëllë i mirësht. Me që kemi edicion special, sonë të kemi një mustafir special, një njeri cilin shpesh shojmë në televizion, po jo në një format të tilë. Kam knaci që së bashku me ne sonë të tjetë Kadri Veseli, kryetari i Kuvendit Kosovës. Mirama, mirë servus, mirama, urna. Protokollin a kem regull me flamura, nuk kem gabu diqka, po është... Mirë jemi. Po menoj na se ju e di që jeni sakt. Qa janë këto, komunicë në zyrën tu i përdoret shpesh znaqka, znaqka, ka të bëj diqka, që është znaqka? Jo, në fakt, kjo është simboli stema e Republikës Kosovës, është diqka shumë e shenjt, besoj për gjithë qytetarët e Republikës sonë, cilën duhet gjithë bashkarisht ta respektojnë për arsye se me mund dhe sakrifisa kemi ardhur deri të kjo cilën sot e mbajmë dhe është vetë liria dhe pavarësia shtetit tonë pabarë. A dhe jurime gjithëve për arsye se do tjetë edhe për dy ditë. Jemi në pragë. Jemi në pragë. Nëse gjatë emisionet keni ndo një telashëm, ndo një gjënë sy, kemi do pika, nëse ju duen miqit prakesht, se keni problem. Po mënoj, nëse doni, kemi pika këtu. Me knacit, ma dhe përënderi shumë. Janë për ju. Kjo ka që kjo është një përvasie mirë për mua, herën tjetër do të vijë pregatitën, do të ju sjellë edhe ju një palpatikës, pastaj zbashko do të vrapojmë në gërmi. Përbes. Zoti Kadri, më përpara hinë politikë se që dalë gërmisë. Mirë, djejës shte Shen Valentini. Jo një politikan i rralë dhe shpesh ju shojë me bashorte, pra nuk do duhe me qenë lajmë i arzakon shumë kjo dikun botë, po këtu fatkecish përbën lajmë. Dhe kemi një foto me bashorte në tuaj, blerimi cilë është pranë skarës veç Elshej, po... E kemi gjithë diku në internet, natyresh, dhe portalet dhe kanë dhanë, shumica prej tyne. Po, më tregoni, Shen Valentini, qëfar datë është për ju? Qëfar durat e kini bogrusë? Në fakt, Shen Valentini është vetë jeta jone përbash me bashkëshorten time, dhe 4 fëmijë mrekullueshëm cilët i kemi. Shen Valentini për ne është çdo ditë,
Po natyrisht se kur vje 14 shkurti, është me veçant, si që është për zdo njeri i cili e respekton familjen e vetë, përkatësisht dashurin e vetë, në rastin konkret po flasë për bashkëshorte, edhe kjo ka qenë dhurata me ma dhe imja, po thëmë prap 4 fëmijë, të shëndosh, cilit i kemi bashkarisht, gjërsa t'jem korekt, për 14 shkurtin e këti viti, kemi qenë deri në natën brëmje, në një Valentin të knaqëm kumene e Republikës Kosovës me kolegët dhe putet. Mirë, kemi pasur obligime. Aty mbi gjitha mbi zotron dashuria shijet ajo, sa që shpeshe bani edhe diskotek. Tregoni momentin e parë me bashortin e juj. Kush është ai i cili u afrui pari? A ka qenë diçka si në filmat Hollywoodit? Jo, ka qenë pjesë natyrale, një njohje cila ka qenë në rend par për mes shikimit. Përdorimi të syrit. Po, jam ekspert një qimë. Natyrisht, si gentleman që jeni ju keni marrë iniciativën, po besë. Po, gjithësësi, edhe inkurajoj të rritë që të keni iniciativa aty ku e përqenë njerë i tjetër në musta humbë një rastin, ha? Po, se vitët shkojnë. Vitët shkojnë, në pa poshtu e parë ku vendit si djeta, përdejmë kështë që. Mirë, e dini që filmi po na hecë mirë. E patëm filmin Shok në Hollywood, e patëm një sukses tjetër me filmin Home, i cili fitoj në BAFTA. Qështë jeni ju me filmin? Sdo ju pysë për investime në filmin, në kulturë, se garant ju pysin shumë, po a ndjek një filmin, a keni mundësi me për cilë? A ndjek shumë. Mështë më thoni që Godfather është filmi preferuar. A ndjek shumë, fakt, jam, ndjem shumë krenar, që në këtë region të Balkanit, po mos tem për një vend vogër si Kosovat, kemi një sukses tili cili është jash zakon shumë qopë me filmin e fundit Home, ose me Shok, që ka pas një sukses të jashtë zakonshëm. Është një inkurajim edhe me i madhë për kine motografin tonë kosovare, që të jesë për para, për arsye se është sukses vërtit i inkurajus. Se i përket filmi tim preferuar, o filmi imi preferuar është Patrioti. Patrioti, po si do që tjetë, disa e përqenë edhe Godfathers, ose filma aksion tjerë, ose... është Godfather, të edhe imitojnë, munohen, po problem. Mirë, në parti që shi keni punë, presidenti apo përzihet heqë, a i kanë met njerës heqë më rana? Presidenti përzihet, në fakt, gjdo parti e politike. Po flasin konkretisht për partijet? Gjitha ato parti politike. Presidenti është, në basë kushtetutës Republikës Kosovës, njeriu kryesori i shtetit, për fatësimi ju në garanti kushtetutës sonë, dhe gjdo herë, kur ne partit politike e thujim kushtetutën, ose pregun kushtetut, ajo është gardiani kushtetut, ajo që ndronë aty. Po, në fakt, me presidentin të tha që më danë një jetë të tërë në shërbim të adhëjut, natyrisht, që nga musha studentore, duke pasë e parasysh i përshëndes këta student mrekullushëm të në studijet të adhëjut. Deri më sot, gjërsa punët i kemi të ndara, a është presidenti vendit. Ashtë bitë gjithë një kjene parasysh. Veçaj ka ndru pak ma shumë prej kohë studimeve në krasi me juve. Ju e kini rujtë një farë fizionomijet njëjtë. Edhe frizurën në këgjat njëjtë. E ka pas një frizurë. Po menoj gjatë studimeve. Po gjatë tukon stil. Presidenti ka evoluar për arsysh se a është modern. Po. A është shonë baskohës. Po, po, po. E dime dhe eksperiencen në Amerike cira nga trimi me aktorin e njohër, Gjash Kluni. Mirë. Kështë me cit jenë, në cilin lokal do të prishët? Se edhe një hera po arë ka qenë në Zanzibar, lokal i mirë, tash, cilin lokal ju e preferoni për shambull për me prish koalicionin? Në fakt, onë përpichem ndërtoj, të kryoj, koalicione dhe partneritete me gjithë në skenën politike e Kosovare. Ne kemi një koalicion një cili është optimalisht i knaqëm, në rëndë pari ka shërbi stabilitetit vendit, dhe besojmë se do të vazhdojmë këtë formë njërë korrekte me partnerin e koalicionit, gjithmonë interes qytetarve të Republikës sonë.
Kjo ke përgjigje për emision gavnimit. Tash një përgjigje për emision temin, në cilin lokal keni me prish. Mirë, s'po ju ngushtoj më shumë. A keni raporte të mira me kryeministin Mustafa, po mënoj, a pini kafe një herë. A i thu is ka je, a je për kafe. Në një herë, a bon vaki kjo? Pim shvesh, e që ma i kryeministrin si një njeri familjar, si një intelektual, si një politikan i cili përpichet tjetë kontributin e vetë, për aqë sa mundohem të kem kontakte dhe të pi kafe, dhe të kem korreksi me kolegët e mi të partive tjera politike, me cilët ndaj edhe momente shumë të mira, pamarësisht se jemi në pozitë apo opozitë. E pata fjallën, Zoti Veseli, në kuptimin kafe, për shembull, is ku jebe me dalë me folë, fëmija s'po mësën, diçka ka marrë një katërshe, a dhe na kini propozim në ide, në kësi loj kafe, se kafe që pini nuk ka asë një dilim, edhe që i respektoheni pa tjetër dhe një fond mandatit. Jo, gjithë se si, ne thashtë edhe njerë, ne pim kafe misore bashkarit, le të themi kushtimi se unë s'pi kafe fare. Nuk e pini kafe? Kuptimi, jo, se përdori kafen, po le të themi kushtimisht, jemi bashkë, rrim bashkë me kryeministrin, cilin e respektoj, për aqë sa dhe kolegët e mi tjerë cilët i kam në politikë, që është nga pozita apo opozita. Mirë, atër kështu, zgjedhje si vjetë do të kemë, po cilat do t'jenë të parat apo do t'jenë dyat bashkë? Ne nuk i friksohemi zgjedhje, asë njëherë, për aqë sa do t'a respektojmë zdo erë vullnetin e qytetarve, cili do t'jetë vullnetin e qytetarve, ne do t'a respektojmë. Ajo është që është kryesore, ne duhet gjithë bashkarisht punoj ma shumë në të mirë dhe interes qytetarve. Sa i përket konceptit të zgjedhjeve, cilat janë zgjedhjet në basë kushtetutës sonë, i kemi zgjedhje lokale në nëntorin e vitit 2017, dhe në qershorin e vitit 2018 do të kemi zgjedhje nacionale. Kjo është planë, më thamë. Por në rast të marrëveshjes politike, kine parasysh, ne jemi të lejuar shkojmë zgjedhje në çdo moment. Kur kemi marrëveshje politike, kur ka stabilitet politik, natyrisht se mund shkojmë marrëveshje në zgjedhje të parakoshme. Në zgjedhjet e fundit, Zoti Thaçi, ka gjë shumë i ka ndihmu fakti selfie, e keni pa, po mënoj ka bo selfie sunal, heq, duke të selfie në pare ka pasën preval, dikon, mandej me qindra, djetra, mira. Ju a kine në ideja, a do tjetë selfie pjesë e fushatës, cilës do fushat, ashtë po thojmë kishe skasi vjetë, ajtë kishe skasi edhe. A dhe në regull, po merën vesh, po a do të përdojnë në selfin, po mënoj si mjetë për me qenë afrë. Ose me shtag, e dini, si që uta jo, shtaga? Stick selfie, po. Në fakt, mas shumë të ju më pëlqen momenti kur fëmit e vegjet në dalin e thojnë, gjagjit, a bëjmë i selfie. A shumë simpatike. Po, unë do të përdori më shumë të është teknologjia ka avancuar shumë, Snapchatin, live streamin në Facebook, për arsye se është. Është ma avantgardet. Po, është ma avantgardet, edhe live përshkojmë me një tash një foto për një Instagram të asho, a për thej rekordin, që është live. Se, nisi fushata! Në drenas që shkallut, fitut, natyresht, ke pak ma e vështirë, ju thatë që mësut një farë leksioni, një mësim, kështu ke një deklarat, nëse zgaboj, po kjo nuk është pytje e më. Si quëtë maca e Ramizit? E ka një macë, Ramiz Lushtak? Ramiz Ladrov, si kërgaj pali. Unë do të përdore janë një shpreje për ty dhe për mu. O, fatë mira, Ramiz i bën fuqinë, si a brek macën. Mirë! Nuk do t'lue ja me macën e Ramizit. Gjithë të si, kryetarin e drenasit, Zotin Ladrovci, e presi misafir në këtu studio me gjithë macë. Pa macë, nuk e pranojmë. Mirë, ju pyta në fillim për fjallën znaqë. Kjo është një fjallë, natyrisht, që është slave. Kanë kroate, kanë sërte, kanë bosnjakë. Përdoret kjo fjallë në zyrën të ujkogja shumë? Kur përdoret? Apo nuk ju kujtohet, keni arë? Jo, në fakt nga njerë në loj një sarkazme, e cila e përmban edhe cinizmin e vetë, është e vërtit se e kam përdore këtë shpreje, cila më vjen kese nuk është shpreje tipike e gjuhës sonë,
por është e njoftur. Asaj dica nuk ka po përdor shumë. Për popullin, ajo çfarë unë mendoj më shumë se sa çdo simbol, është në shpirt njerit duhet ta doja dhëjun e vet. Ky është simboli më i madh për një identitet i cili është në formë si me si për me një sakrificë shumë të madhe, cilën e ka dhënë populli ynë, duke pasur parasysh se kemi me mira të vram, për aq sa kemi edhe me mira të pagjetur. Sakrificë madhe. Edhe kjo pikërisht ndoshta na tërëthan, është një lloj sarkazme, edhe cinike, cila përdoret nga ana ime, se ne duhet ta respektojmë njëri tjetrin, edhe në rend të parë të respektojmë atë sakrificë e cila lidhet me këtë identitet i cili na ka kushtu shumë për ta rritur, për ta fituar. Kjo e gjitha është qëndron prapa asaj pse përdoret ajo shprehje nga ana ime. Përndryshe. Ka shtim më shumë qejf këtë flamur Majlinda Kelmendi për shemb. Në fakt Majlinda Kelmendi na ka bë krenar në gjithë ne. Është heroinë e gjallë. Për arsye se ka të reguar se me punë. Njerëz mund të arrinë paqe, paqe sa mund të arrinë luftë. Se herojt janë vetëm gjatë luftës. Por në paqe mund të arrinë paqe sa mund të arrijet me rënjen luftë. E për atë arsye e quaj edhe heroinë, për arsye se këtë flamur ka arritu të alartësojnë gjdo bend botës. Këne për arsye aty ku nuk ka depërtua Republika e Kosovës, si shteti pavarë dhe sovranë, në një shtetë, si që shteti rusë, që ka një qëndrim, jashtëzakonisht ngurtë për identitetin tonë shtetëror, kjo flamur kombëtar është ngritur duke ju falenderuar një vajzë tonë të ri, Majlinda Kelmendit. Për çka e falenderoj? E dojmë shumë. E kemi pas edhe një safire në studio, ato edhe dritonë kukën pa tjetër që kanë një merit të jashtëzakonshme. Deklarata e pavarësisë, në momentin kur jeni bo kryetar i kuvendit, e keni gjetë deklaratën e pavarësisë në zyrën tuaj, pra originalin, po flasim për atë shtrajtën. Qysh me qenë ajo aty? Pse nuk është muze, pse nuk është dikun ku arkivohet më mirë, ku është temperatura, po besoj ju sigurisht nuk keni duhan në zyrën tuaj, po mënaj ku është temperatura adekuate për mbajtjen e saj? Keni drejt plotësisht, por keni parasysh, ne jemi në formësime e si për si shtet, kjo është gjendja aktuale e deklaratës originale, historike, shpallis pavarësisë shtetit tonë, aje gjendet ende në zyrën time, edhe pse une vetëm momenti pritet, shumë i shpejt, ka marrë gjitha masat, për cilat në rend parë do tjetë një ambient i izoluar, një loj vakumi, për të mbrojtur deklaratën originale të pavarësisë, dhe pastaj edhe do të dërgohet në një ambient ku do të jetë edhe temperatura konstante. Për deri me tani, ambienti më i sigurt dhe më i mirë ka qenë ambientet e zyrës kryetarit të Kuvendit të Republikës së Kosovës, po besoj shumë shpejt, po flas për çështje javësh, ajo do të kalon në një ambient i cili do të jetë më adekuat siç është muzeu, apo ambient ku temperatura është konstante, po edhe mbrojtja e saj do të jetë e garantuar për aq gjatë sa është menduar fillim kur e është shkruar si deklarat. Mirë, për deri sa ka qenë aty, sigurisht, zotë Jakub Krasniqi ka pas mundësi me trash në nëshkrimin e vetë pak ma shumë, me që, ha? Po, është interesant. E ka nëshkrimin zotëri Krasniqi për arsye se e ka meritor, e ka nga kontributivat. Ska asin dilemë, por me që falim për deklaratën e pavarësisë, ne kemi autorin e saj sonte live me gazetarin tonë Korab Lecaj, dhe do të lidhemi bashkë. Korab Mirama, lutem tjerë serios se kryetari i kuvendit është. Përshëndetje, ju përshëndes të dita aty në studio, mysafirët që ke. Shpresoj që po kaloni mirë, fatë mirë dhe jam shumë i bindur që po e shihni një shkrim që është shumë i njohur dhe që ka hi ky shkrim në histori të Republikës Kosovës. Është shkrimi i profesorit Shyqin Imani i cili me dorën e tij me 17 shkurt 2008 e ka shkruar domethënë deklaratën origjinale të pavarësisë. Dhe ai sonte po na shkruan, domethënë për ne, për emisionin ton, deklarata e pavarësisë së Kosovës, do ta zhvillojmë në një bisedë me profesor Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ke ndonjë përshëndetje për fatmirin, ne kemi edhe kryetarin e kuvendit zotin Kadir Veseli sonte në studio. Mysafir plot është studio. Po. Përshëndetje mia më të ngrohta.
në studio dhe paraprakisht po ju uroj ditën e pavarësisë pas në 9 vjetorin i cili me të vërtet po tregohet i kënaqshëm edhe pse ka edhe shumë për të bërë, por me gjitha to në këto momente të cilat janë solemne, i gjithë populli e pret dhe do t'i kujtohet ajo ditë e madhe e cila u festu në mbar Kosovën, Troje Shqiptare dhe në mbar botën. Profesor, për sa ore ke shkruar deklaratën e pavarësisë originale? Ato kanë qenë dy pergamene, do thot lëkura viqi të formatit 1 m x 70, të cilat kanë qenë më të vërtet të ardhura pergamene vërtet, e ardhur nga Londra, nga drejtori i Muzeut të Londrës, që ka bënë një ndër të madh, dhe unë kam pas kërkuar që ta shkruaj për një, sigurisht 5-6 ditë, se kam menduar që do të jetë vetëm një letër A4, pra një faqe, mirë po kur kam arritur në të mbrëmje, një ditë para ditës mbajtjes shpallës së pavarësisë së Kosovës, në Kuvendin të Kosovës, unë jam befasuar shumë, për arsye se ato ishin 3 faqe A4, ishte një tekst i jashtëzakonisht i madh, mirë po unë nuk isha ku të shkoja mbrapa dhe vendosa me çdo kusht që si asnjëherë në jetën time, edhe kam dyshuar, mos ndoshta për herë të parë do të dyshtoj, por me gjithatë për 16 orë e kam kryer që do të thot 15 minuta dhe në ora 3, do të thot ditën kur ka ardhe kryeministri me ata kolegët e juaj të klanit, Blendi Felziu, ai e ka gjiru për fatë të mirë, ndoshta për fatë të keqë, me që nuk ka qenë asni televizion i Kosovës, që nuk është gjë e mirë, por djali i vogël Agoni, ai ka gjiru krejt kohën, dhe kështu ne kemi shumë fotografi të cilat janë përjetësuar. Do më thonë, pandër prej 16 orë e keni shkruar, më çfarë e keni shkruar, profesor, edhe a ka qenë, çfarë si e një ndjerë në ato momente në kuptimin emocional, sepse gjatë gjithë jetës ne kemi pritur pavarësinë, do më thonë, edhe të jepët mundësia me dorën tonë të shkush deklaratën pavarësisë, është diçka shumë, do më thonë, njëherë, një jetë mund të ndodhë dikujt. Po, është vërtet, një artist, sidomos i cili mirët me artet figurative, apo me kaligrafi, është fatimal që ati ka ra rendi, apo jo, se në hapësirat tonë kemi edhe të tjerë artistë të cilët kanë mund të shkruajnë këte, por që ja, ishte fati që unë të shkruaj atë, dhe në ato qaste kemi qenë të gjithë të pirë, do të thotë, prej një ngjarje e cila, të si ne kemi fritë me gjenerata, më thonë me vite, mund të them edhe me shekuj, se ka qenë ngjarja ma e madhe dhe më të vërtet mund quhet historike. Dhe unë në ato momente vetëm kanë qeni koncentruar, masi që kam kuptuar se që do të bëj, kërë kam kuptuar se sa, në më thonë, komplekse është kjo detyrë, këj projekt, atë unë vetëm kam menduar se si të shkruj atë, për arsye se gabimet nuk janë të lejushme. Për arsye se nëse do të kisha bërë një gabim, atëre nuk mund të përmirësohet. Është dashur prej fillimit? Po, s'ke komo, për prej fillimit, ku t'i shkrysht, për shamo, gjitha ato, diku ka fundi nëse do të bëjsh dhe një gabim, atëre është e pafalshme. Dhe unë mendoj që pastaj ka ardhë, dhe me thonë, ma vonë, se me mu kanë qenë edhe djali Magoni, si thashë, vinte kryeministri, vinte shikonte me bashkëpunëtorët e ti, ishte Vlore Qitaku, Enver Hoxhaj, e të tjerët vishin çdo 2-3 orë me pas se si edhe pastaj ishte një ngjarje e madhe, ndoshta ata nuk kanë mund ta kuptojnë se sa është e vështirë kjo çështje. Ndoshta kanë menduar që është ajo një shkurja e ka, domethënë, e kësaj deklaratë ose është diçka si me kompjuter me shkruar. Cila ka qenë fjalia, shkurt profesor, cila ka qenë fjalia që domethënë e ke shkruar ma me qef, naturisht gjithë deklaratën, por është ajo fjalia e famshme që të gjithë e mbajmë mend, ne të zgjedhur dhe popullit shpallim Kosovë shtet pavarur dhe sovran. Pikërisht kjo fjalia e ma e fuqishme, për arsye se këtu ne kemi pas një konsensus, për arsye se edhe para luftës, para vitit 1000, se ju e dini këta gjenerat të reja, nështë ta nuk e di, ne kemi majtë universitetin për 10 vjetë, edhe populli ka qenë, i mbar populli ka qenë, gjithë kanë dhënë kontributin e tyre si mas mundësive të tyre, dhe kjo ka qenë pasuria ma madhe që ka shprej populli Kosovës. Kështu që
Kjo e ka befasuar dhe mbar botën. Por atë edhe intervenimi kur ka ardhë për arsye se ata e kanë parë që ky popull e meriton lirinë. Edhe ajo që po më befason profesore ke këtu flamurin e Kosovës edhe flamurin kombëtar, domethënë, po i pari është flamuri i Kosovës apo rastisht ka ndodhur këtu tjetër? Unë mendoj që këto e kom këto katër këto këta katër flamuj. Po flasim për këta dy më që është për emisioni për pavarësinë. Okej, okay, na, natyrisht, natyrisht ne kemi, domethënë kemi flamurin kombëtar, edhe në këtë rast kemi flamurin shtetror. Dhe na duhet ta respektojmë këtë flamur për arsye se kjo është hapi i parë që mendoj matutje, domethënë do të mund të mishrohen këta edhe do të shndrohet përsëri në një flamur. Ke fjalën ky të shkrihet në atë flamur apo po? Profesor. Po. Po, deshta më thanë që vëlla më i vjetër, domethënë e meriton që për arsye se na jemi një kombë, na jemi ndarë në vitin 1913, dhe më thonë me dhunë, e popullit shqiptar nuk, i Kosovës apo i Shqipërisë nuk ka pranu, për ndarë me dhunë, pra ndaj tashti do të bashkohet për sëri me dëshirë. Profesor, faleminderit shumë që gjete ko, ti je pjesë e misionit tonë, njerëz të uroj, dhe më thonë, për vjetorin e pavarësisë Republikës Kosovës, që se kjeti shkando një urim për fund ose... Ja, ju faleminderit shumë, unë pata knasin, edhe pse për çdo vjet, domethënë mas mediat vinë dhe neve që kemi marrë pjesë në këto, që kemi punuar në dizajnimin e këtyre simboleve shtetërore dhe kombëtare të Kosovës, na respektoni dhe na vizitoni. Por unë tash kam dëshirë që një mbar populli shqiptar, kudo që janë, kjo është fjali që të gjithë e thonë, edhe unë po e them që i dëshroj krejt popullit shqiptar, kudo që është lumturi, fat, prosperitet dhe çdo të mirë në jetë. Faleminderit shumë profesor. Fatmir, shpresoj që po dëgjohemi. Po më dëgjon Fatmir? Patjetër, komplet. Atëherë edhe unë në fund e shfrytëzoj gjithë shikuesit të radio-televizionit të Kosovës, gjithë shqiptarëve kudo që janë, urime 17 shkurti. Edhe ju përshëndes. Faleminderit korap shumë. Shumë shëndet edhe fat edhe për profesorin. Faleminderit shumë. Me të ardhur në politik, po mënoj në politik, në krye të Partisë Demokratike të Kosovës, keni emru dy ministre femra. Ministren e drejtësisë dhe së fundmi ministren për integrime. A është kjo një fryme re, diçka, që po cilët? A do një me bodi qka si kryeministri kanadez, për shambull, që ka deklaru vetën feminist? Në fakt, emrimi i dy ministreve në qeverinë e Republikës Kosovës besoj se ka jep një mesaj si tregon se femra e Kosovës ka përfaqësim dinjitos, po një të nkua edhe është e gatshme të merë çdo përgjegjësi barabarësisht me çdo njeri gjinis mashkullore. Ky ka qenë edhe një qëllimi imi në rend parë në Partinë Demokratike të Kosovës, do t'jep fokus shumë atë madhe femrave, që t'kem përfacim dhe përgjithsi, për arsye se jam 50% e populatës në vendit tonë. Një dhe nko kam një besim shumë të madhe, edhe të ndjeshmeria përgjithsi që kanë femrat, dhe i punës, duke qenë shumë atë përgjeshme e shumë atë kujdeshme. Pikrisht ajo që i duhet sot Kosovës. Të jemi shumë atë përgjeshme dhe atë kujdeshme ndaj obligimeve cilat kemi institucionale ndaj qytetarëve tonë. Kjo do të jetë edhe një vazhdimësi e imja, që të japi hapësirë e rinis dhe femrave, në përfaqësim dhe në përgjeshme, po një të ngota të fuqizojmë edhe rolin e gjinis mashkullore, që të dalin sa ma shumë në vota dhe të votojnë Partinë Demokratike të Kosovës. Kjo bët edhe përmes fitnesit. Duke edhe ma shumë ministre femra. Po, mirë shumë. Kush e nali trenin edhe me qka? Në trenin kush e ndali? Edhe me qka? Do t'i japi dy përgjigje. Si dani? Trenin e ndali njeri ju. Se ai treni... Njejs. Treni e kishte shumë të fuqishëm edhe rikverëci. Po. Një të përbara. Treni ka qenë provokim,
cilin nuk do ta lejojmë në Republikën e Kosovës asnjë provokim. Ky është shtet i pavarë dhe sovran. Veçanërisht i thëmë të rive, mos lejojnë dikush me mendu edhe me vëpu pluhër mbi këtë shtet as mbi këtë flamor. Ne do ta mbrojmë me çdo çmim. Edhe nuk ka kush se e cenon këtë vend për arsye se kemi dhënë shumë sakrifica, duhet mendojmë besëm si të ecim përpara. Falenderoj shumë djemët dhe vajzat trimat policisë Kosovës, cilët ka ditë kanë qenë shumë të vëmendshëm, po një të ngohë kanë qenë të gatshëm të qojnë urdrin institucional që ka qenë nga institucionet e Republikës Kosovës deri në fond. Mirë, e patëm edhe një mitë Sokol që dashti trenit me tren mishku, keni ledzu, besoj, keni pa. Nuk ka nevoj për mitë Sokola, kemi institucione, kemi mitë Sokola edhe Shote Galica në policinë e Kosovës edhe në ushtrinë e ardhshme të Kosovës, a e qëfar duhet të bëjmë në shumë? Po bëhet ushtria, bash, me që erdhët vetë të kjo pytje. Ushtria, po bëhet? Do të bëhet. Kur? Do të bëhet shumë shpejt. Super. Do të bëhet shumë shpejt për këtë. Edhe një përgjigje. Lejo, të i rikëthejmë edhe njëherë pytje suaj. Mos të këtë dikush dyshim në funksionalitetin e shtetit tonë. Ushtëria do t'jetë shumë shpejt e bërë, për arsye se ajo ka një rrugëtim shumë sigur të kene parasysh, portat e sigurisë Kosovës aktualisht janë institucioni më i pësushëm në Republikën e Kosovës, po njëtën ko është një institucioni më profesional, me cindra, dhe me vajza, treja, kemi anë këndë bendeve të botës, që nga shtetet e bashkuarat Amerikës deri të këbendet të fëqinje, keni parasysh sot kur po flasim aktualisht, ne kemi dy kadet, cilët janë duke u shkolluar në një nga akademitë ushtarake më prestigjioze të Ruzillit Tokson në West Point, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Njëra nga to është kadete Vajs, dhe cilët kanë treguar sukses të jashtëzakonshëm. Një të nko, nuk ka vetëm një muaj e gjysë, kam qenë vizit Forcave Sigurisë Kosovës, një nga njësitë tona të reagimit shpejt, në një garë e cila ka qenë në është në Britaninë e Madhe, ku kanë marrë pjesë mbi 100 vende botës, ka fituar medaljen e artë. Në një konkurs, në një gare, cila ka qenë shumë e rëndë. Me ditë, njërin nga ta ka humbur 15 kg, kine parasysh. Cila akademi ishte ajo, më falni? Jo, jemi të folë për garen e cila ka qenë West Pointin, folën për akademi. Gara, më nësë. Pa të mirë do të bënë të mirë. Po, për besë, po, me knatësi kisha shku. Ishte në Britaninë e Madhe, kur djemë tanë dhe bajzat tonë e Forcës Sigurisë Kosovës kanë fituar medaljen e artë. Në një gardë të jashtëzakonshme, që ndryshmërisht, po dhe aftësisë, jo vetëm fizike, po dhe psikologike. Do të të kjo është ushtria arshme e Kosovës, e cila është garante e stabilitetit dhe sovranitetit të Republikës Kosovës. Gjerëza për të rikëtujer të pytja juj, ushtria e Kosovës është qështje e momentit, e cila do ndonë partneritet me shtetet e bashkuarat Amerikës. Dhe vendet... Dhe vendet... Vendet partneret NATO-s, në mjërë që në momentin kur ta kemi bendimin e transformimit forcës sigurisë në ushtrit arshme të Kosovës, kemi edhe kapacitetet e saja cilat janë adekuate për një ushtëri të Kosovës. Zoj Veseli, para se të fillojmë festën, një fest, cilën e kemi bo modeste, për me një bend tjarë zakonshë, më ndërbendet më të mira populore, të muzikës populore në Kosovë, do ashtë të mi bo dhe një pytje tjetër. Këto lapsuzet e vogla, për shemëll këty, aty, lapsuzet me lihate termokosi, edhe një termkolli keni bo një, a është sindrom i karikës kryetarit kuvendit se tini dhe zoti Krasni që ka pas të kojgjumve, do me thonë, po thomë, ndoshta, jo ndoshta, po sigur të është edhe pozit me shumë pesh, e di që ngarkojeni, po për një me kojgja shumë lap, edhe pse keni 2-3, jo shumë, po i përsërit një ka njerë. O, zdo njeri ka natyrisht edhe beset, në cilat vinë
qoftë nga individi, mundet me ardhë qoftë nga regioni. Po. Në fakt, jam bukur krenar me ato këty. Këty. Po. Këty, po. Jam bukur krenar, cila mund jetë qoftë nga regioni, qoftë nga onë se kam e o disa mitropicali cilit jemi bashkarisë sante. Që lapës piqesh ftyra të natër. Po, si do që tjetë, jam pjesë identitetit dhe njerë ju për pos asaj cilën e kanë, do njerë mundet me gabu, ne jemi njerës, kërkujmë pas tajnë falje, po duhet me kërku falje. Ajo që ka e dalon njerë ju e vedishëm, gaj, cili është i pa vedishëm, ose edhe kur gabon, kërkujmë falje. Edhe unë jam munduar çdo herë kur kam gabuar të kërkoj falje. Sa i përket këtu është pjesë identitetit, cilën nuk do ta ndroj, keni të sigurt. Po, e me mbiamrin e zonjës Melihate? Ska qenë termokosi, po diçka? Ja, ska qenë. Afër. Me respektin e madhe, ajo ka një kontribut i cila... Kemi diskutu me të njëjtën këtë muhabet, njëjtën studio. E cila lidhet me vetë shtetin e Kosovës, do të mundem politikisht mos pajtomi, po kontributin njëri tjetëri duhet t'ja mbajmë. Edhe unë kam respekt për kolegë deputet. Këto fjallë të zotit Veselis për prishkan koalicionin si vjetë, mos u lodhme. Po më nëjë kam disa dosta që kanë agjencit PR-it edhe me në ishin më së bojnë dy parë zjedhe, s'paska. Mirë, erdhëm deri tek një moment interesant, që bashkarisht, me knaci, normal, aftojmë njërin prej bendeve më të mira, më të njohura në Kosovë të muzikës populore. Ata do të vinë së bashku me këngëtarët e mirë njohur, i merë Bajramin dhe e krem, i merë Bajramin dhe e krem Bajramin, mirë. E krem i merin. Në gjithë se! Das morë, turnoni. Në gjithë se që... Mirë. Mirama. Mirë serë. Mirama. Burhan, e mëzune velin dhëtë. Mirama, mirë serë. Ty të falet se je me thesë për para. Po më nëjë, double. Mas pari mirë serë dhe të falenderit shumë që gjithët ko. Une për arsye teknikës për ju bashkan gjitna, Burhani pak ma shumë adin halen. Por i me zotin Veseli bashkë dhe pëndëgjoj muzikën tuj të mrekulushme. Qa thë ishe kom shumë trem, diçka kom shumë si kjerë. Kje thonë pasha zotë, tri herën kje thonë. Kje thonë am vetë në isenë, që s'përtes kur gjallë. Skena për ju urnëri. O bülbül o, shpendi bardhe, o kanga jote, bülbül s'ka të ndaj. O faman aman, s'ke moj qës mërle, ruju se me gërge, o mori shire. O faman aman, shke moj qës më flet, ruju se më kërge, o mori shire. Kam në moj fatë drejte, su tregove moj zemër gjatë. O fune kam në moj fatë drejte, o
mos mu tregove zemër gjatë. Ty të smova moj shumë të shtrejte, kime dije të pata fa. Ty të smova moj shumë të shtrejte, e kime dije të pata fa. Zemin të vinë të era, o oh, kur ti putha nja ta disi. Ja zemin të vinë të era, kur ti putha nja ta disi. Ja të ditë moj mu këdera, o oh, krahë norma vune kry. Një të ditë moj mu këdera, këdra në roma vune kry. Jasemin të pite era, në buse se por si fëmi. O oh, të putha moj njëherë në faze, më buse se moj si fëmi. Pite era moj manusace, mu duk vetja një djallojri. Dhe vinte era moj manu shase, e mu duk vetja një djallojri. Mirë, dasmor do t'i kemi bashkë me Imerin dhe Kremin akoma këtu. Imeri është këngëtar i jashtëzakonshëm. Ka qenë edhe, po, edhe ish ushtar i ushtrisë shlindëtare të Kosovës. A je veteran? Kurse, Ekrem Bajrami. Ekrem Imeri. Ekrem Imeri. Ne ka shumë gjamë në cilë. Drobjane. Drobjane. Ekrem Imeri, natyrisht, Ekrem Imeri ka këmë ndasë mëntime. Kështu që, po, kështu që shumë bereqetli. Natyresht bashkë me dasmort. Uha, knaci, me 30 maj këti viti bon 50 vite që keni linë në Brobnić. A e thash sakt? Sakt. A e vizitoni ndonjerë këtë fshatë? A keni familje atje? E vizitoj shumë shpesh. Në fakt, unë kom lindur në Mitrovic dhe familja ime jeton në Mitrovic. Por unë gjithmonë them dhe do t'jemi i Brobniçit, fshat në Mitrovic me cilin jam shumë i lidhur emocionalisht, jam krenar për rënjët e mija, një fshat malësorësh, atje kam familjen e time, mendoj, agjadart, shkoj shumë shpesh, shkoj sërë që kam ku, për arsye se është fshat im, dhe jam krenar me të. Kështu, po flasim pak për kryeministrin Rama. Ai ka hapë kogja një farë luftet vogël me portalet në Shqipëni. Që shenë ju në raport me këto portalet tona? Natyrisht i ndishtë një ledzoni besoj. Ne kemi media të mira. Do toja kemi shumë të mira. Pavarësisht e mund këtë edhe ankisa ndo njëherë media tona, aje që është kryesore. Republika e Kosovës, tekliria e medjave, është mundet me qenë shembul. Sigurisht i dalimit e respektimit drejta të medjave. Mediat i kemi edhe profesionale, po flasë për një shumis totale tyre, edhe unë jam shumë i knaqë. Mirë, nuk zgjoni herët më nxjes, këto e ku marvesh, e kishit pritis, me u zgju herët më nxjes, rini vo natën, takimet kryesisht, i bëni natën,
do më thonë kafja të ju nuk po kryke punë, se thate dhe vetë, që nuk e përdojnë një kafë. Qka pini për me u këfilë? Në fakt, më leoni sëqaroj, une është e vërtit se galoj një kodë saktuar të punësime natën, jam e obliguar për shkak obligimeve të mija, por nuk kam mëngjes ku nuk zgjohem herët, në rend parë për ta kompenzuar mungesën time cilën mund ta kem natën me fëmijët e mi, se ku shkoj i gjej fjetur, për t'i nisur në shkollë, të katër fëmijët, dhe pastaj për ta filluar ditën time të punës. Çka ja u hek më rolat e mëngjesit? Gruja. Gruja. Mirë. Mirë shumë. Esni shumë në përmalje. A ju ka met kjo nga koha ilegale, sa jeni në kërkim të nejë qypit? Kaloni shumë ko në përmalje, natyrë. Po ndo qëta është nga rënjët e mija, si thash, unë prejarë dhe ime nga një fshatë malorë, unë i du shumë malet, Levizja është e vërtit shumë, ati e gjej ndo qëta pasurin më të madhe se i të i kalon gjdo loj qipitari cilën mund të gjesh ndokon, është ne kemi malet mrekullushme, kemi ambient mrekullushme, i cili është një rekreacion fizik, por edhe me ti për shpirtërur e psikologik. Pa zdilet, zëti Veseli, pat njek dikush, pranaj, po menoj, është e mundenshme. Me do njeri me nga, pa njek njeri gjallë. është knaci, do të preferoja. Po, kësmet. Të thashë në fillim, do t'i blej patika, do dalim bashkë. Po, patikat, okej, mirëve, qëfare? Pa marketing. Adidas? Reebok? Ajte dhe pak rrite. Reebok? Nike? Kjo është zotin publik, jena live, s'ka s'muj me hjek në montaj. Pra një par Nike. Mirë, zotin Veseli, për të gjojme dhe pak muzik prej të mrekulueshmeve. Pa ndirit. Kur pata një lule bukur, dhe se do të ke përre. Kur pata një lule bukur, dhe se do të ke përre. Një ku vlutu, roj si lutur, edhe s'mu i ta me i mare. Iko flutur, roj si flutur, edhe s'mu i ta me i mare. Lule ndorun kure patan, kimetin nuk jadita. Lule ndorun kure patan, kimetin nuk jadita. E vajsa shpejt marë na u kryzata, unë këtë qanë nuk e prita. E vajsa shtetë morë në ngrysna ta, unë këtë qanë nuk e prita. Mirë, falënderit i duar kokitje të madhe për Farusha Zemin. Që ta huqim komplet. Mirë. Bukur shumë. Bukur shumë, kam thonë me hek, po s'pohisit kur qysh. Kemi shumë pytje për shikuzve. Kemi shumë pytje për krahse, lavdruse, pastaj pedemionet dhe ato tjerat, po. Po, që pëzjedhëm një për i tyne, për shumë për sport, për ju pysin, me konjeni në, me cilin e kip jeni në botë, në Evropë, në futbol. Për futbol. Futbol. Fjalla. Unën jam me Trepçën, edhe besoj shpejt do t'jetë Champions League, edhe do t'a fiton, Trepçën. Në Champions League
Edhe kamishi është me trepsë. E për kraj, unë jam nuk e di për ata. Në Champions League për kraj, atë qëkare për kraj, djali madhe bën liqin të këni për Barcelona, klube. Sigurisht, ta? Ka qenë me Barcelona, ta shka kalu me Bayern. Jo, prej mbramë, sigurisht. Ja, prej mbramë, ja, ja. Ja, ja, që ndranë endë. Mbramë ishte shumë i mërzitur. 4-0, shumë. Mirë shumë, që shenë me muzikën? Mirë. Cili është lloj zhanri cilin e dëgjoni me shumë knaci? Pikrisht kë? Unë i falenderoj shumë që na sollin këtë ambient kaq ngrohtë, kaq festiv. Këta kolegë tanë nga muzika, falenderoj shumë. E dëgjoj me andje muzikën popullore dhe muzikën e lehtë. Më lejoni të theksoj diçka është duke ndodhur e çuditshme, besoj se të gjithë pajtohen. Edhe pse tash jem duke shkuar në mosh, po më pëlqejnë shumë këto vajza tona, cilat kanë arritur sukses në arenën ndërkombëtare, që nga Rita Ora, Era i Strefi, Dua Lipa, Bebe Regja, po më pëlqejnë shumë, ma shumë se muzika e tyre, ajo krenaria, si kur nuk e fshehin që farë janë. A shdo moment, vetëm e fëksionë. Po jena ratë të bukur, zoti Veseli. Po gjithësësi. Jena ratë të bukur e menqur, s'na kanë lonë, kjo është e vërteta, po jena të mirë, jena të jeshëm. Që si kemi bu do rruga 400 euro, me njerë kemi ble gelë, të jeshat mira, po premtoj empatika është e natyrshme. Cilën kong e kemë tash në plan, zoti Krem? Tash, që është një ambitort. Është një kong shumë e mirë. A është ajo e... Maleve? Jo, ma e shkurtës. Oshte maleve, po oshte pak ma... A oshte korabit. Maleve të korabit. Oshte shumë kongë e mirë. Po, a jemi të patriotizmi, a mërëllëm të pisa patriotizmi. Ato jemi në pikë. Apo i bjen rete zeza. Mirë, konga jeme preferuar për ndryshe. Eza pino prej mali të more, breza bre Eza na ka shker, po gas mi të dera Hej, dridhe në malet jo nuk tunde në ku Ulla të lëgë dë burinis, o po matë në bu Ura të selë shojmë, vendin për pajin dru e kësullat O, qjo në kora bio, gure shkepa Ka morë në përshkrepa Ka daleva sepse tu ka bura Na kënoj në hut ato me përgula Të busim dhe ino plama me plju Ba morë plama me plju mba Rimore ka pio bajra
kun nusja remore hoqio du vaku. O, plaka në votër more, theu tvu, urke në fimia i djebit, po e kërkon pu. Ushka në gratë në logore, more pjekin buka. O, ka dalima to te me i dani, ishni sumlate gjama. Brani, to te di brani, me shatratën ja quajmë topi, jemi gjaku i ka svijo ti ta. Leritone, flag baro, mi to të flag baro ti. Mande jos po kthehe treni. Zoti Veseli që të 50 minuta deri në shkoj, ta dish. Po që... U këthi në Beograd? Po, ja 50 minuta ta është bën makinista. Kështu që muni me mnal, mirë. Kemi një 2-3 pytje pare shkurt. Edhe kemi përsëri një befasit vogël, instrumentale në fund. Liberalizimi. Krejt për në pysin, qatë ndodhë, për e drejtojnë gishtin, jo vetëm ka kjo, po ka krejt politika. Kanë drejt, që të darë të amë për arsye se shumë është folër për liberalizimin e vizav, nuk ndihem as pak krenar kur flasë për këtë çështje që sot që të darë të amë ende nuk e kanë të përfunduar një drejt e cila është e lishme dhe është natyrore, si evropian, si propërëndimor, si jemi, si vend, si qytetar, si do që tjetë. Sot, nuk e kemi liberalizimin e vizav, për arsye se ne duhet i kryim detyre tona, po një të nko për aqë sa nuk i kryim detyre tona, ne nuk duhet të pranojmë edhe një fakt. Kemi shumë skeptik ndaj pavarësi sonë, po, fatkesisht, skeptik ka edhe mbrenda bashkësisë ndërkombëtare për kasisht bendet bashkimit evropian, cilët këtë, le temi neglijenës, apo mos kryrët punëve tona do të përdorin si pretekst, që qytetarëve tamë veçanërisht kësaj Erinie, t'ju pengohet levizja e lirë, diçka qëfar është e pa drejt. Ashtë kjo një marë, po mëneje bashkimit evropian. Unë jam, sëpse do të flisja në gjuhën time, si qytetar, do t'i shja shumë i drejt për drejt, thoja qëndrimin tim, flas si zyrtar, jam njeri ju i dyti shtetit, Republikës Kosovë, nuk kam dëshirë dëmtohet ma shumë këj proces, atë që fare flas, duhet atë mbetëm një pjesë, flas jo shumë me mirësili, për të mos thënë, është, bukur jo diplomatike me kolegët e mitë evropian, cilë duhet të adinë qdo ditë, se ne jemi pas evropian sa ata. Për fatin apo fatkecin tonë se kemi mbetur në brapa në proces duke qeni popullë e Europru, mund sytë të tyre të abuzuëm skeqmerisht, a kemi mbetur në brapa në proces e disa standarteve apo kriterëve teknike cilat ata na i kanë vënë. Por ne kemi jetur shumë para, ne kemi bërë shumë progres, e cili më të matët krasimisht me se cilin veni cili është fëqinësor. Në gjithë parametrat mas cilat janë. Si do gjithë jetë, nuk ka ndonë liberalizimi i vizav, duhet jetë vëmendje me veçanë për gjithë qytetarët tonë, se sa duhet punojmë ma shumë për shtetin tonë, duke qenë skeptik, edhe mos të nënversojmë për gjithësin tonë që e kemi në mos liberalizimin e vizav. Po plasë, është shumë drejt për drejt, në as pak
nuk pajtona me qëndrimin e vendeve bashkimit evropian, si një qëndrim tërshiqë rigjit edhe byrokratik, është i pa drejt, po një edhe ngo duhet flasë edhe për qëndrimin mbrenda skenës politike tonë kosovare, se nuk uzojmë cilëm njërë pa përgjeshëm kur ka të bëjt diçka si është e drejta qytetarëve tonë. Fare shkurt, ku keni qenë me 17 shkurt të shpalljes pavarësisë? A një konë të këshyrë televizor? Me 17 shkurt, 2008... Drejt kalzona. Po, do të regoj, drejt kam qëndrua gjatë tërë ditës, edhe para 17 shkurtit, po edhe pas 17 shkurtit, me pas parasysh. Në salë kuvendit nuk keni qenë? Kom qenë vetëm për një kohë 30 minuta, edhe të them, më ka dalë, kështu jam, kam dalë, meni herë nga sala, ka dalë një punë. Jo, kemi marrë informacion të pa verifikuar nga kolegët e mi partnerët ndërkombëtarë se ka ndodhur një përplasje e shqiptarëve me serb në pjesën veriore ku në viktim ka qenë një serb. Ka qenë një informacion tërësisht i manipuluar i cila ju ka vënë bashkësisë ndërkombëtare. Isha në sallë, posa kemi dalë e kemi verifikuar. Në atë kohë kam qenë shef i shërbimit informativ të Kosovës dhe e kemi demantuar informacionin që i ka qenë i rrejshëm, për arsye se në e prishë dhe situatën solemne, ishëm në salën e kuvendit, pastaj është verifikuar a informacionin që i ka qenë jo i sakt, për arsye se manipulimet nga pala serbe kam filluar qysh 3 muaj pothuajse para shpallës pavarësisë. Që nga improvizimet duke bërë presion të dëbimit masiv, gjoja nga shqiptarët, qytetarëve serb nga Kosova, UNHCR-i me projektin e vetë cilin e kanë sjellur për refugjat i venin gjoja shtretit e refugjatve. Kemi pasur kontakte çdo ditore me çdo lider serb të asaj kohë, me çdo njeri cili ka influencuar nga serbet për ty, zbashku me partnerën ndërkombëtar, për ty të reguar se shpallja pavarësisë, po flas para pavarësisë, nuk do të cenoj asnjë jetë serbe, nuk do të ketë asnjë qëllim kundër serbe, por ka qëllim i cili ka të bëjë me vetëm pavarësinë e Kosovës dhe qytetarët serb do të jenë qytetarë. Do të thonë shkurt keni qenë punë. Kam qenë punë. Po, mirë. Orkestrioni mrekullueshëm, dy këngëtar fantastik të estradës sonë. Këto këngë të mira e krem, ku mundet me një qytetari thjesht, publiku i thjesht? Ku je, ku kënon ti, ku mundemi me të gjithë? Unë e thoj dhe vëvraj në Vjenë, në Austri, gjatë sezonës... Afër shpatës, ku ke? Po, i e thoj dhe vëvraj atje, gjatë sezonës jam Kosovë. Sezonë dverë, sezonë dimni të dhe. Mirë shumë. I dashtun, i merë? Po... I merë me y. Me y, po. Zotë i kryetarë të thotë sakt, sigurisht. Për momentin është një restoran shumë i bukur, të është në rrugë Prishtin për Verizaj, Thirët Princesha, atë janë dy herë një aftë, mujnë me ndëgju, po edhe kështu më nabof tjesë të mrekullueshme, sigur te... Jeni gjithmonë misarë. Das mort? S'keni mikro... Për dhesë, jena marrë vesh? Po? As Burhanin? Dhe me këmës në vetë neve, adin qa? S'për dhesë, po qullu afer kryetarit, e kemi një befasit vogën. Vazhdo. Është një vepër e jarë zakonshme, zëti Veseli, quët General Gramofoni. Po, edhe na dëshirojmë që kjo mbrami e bukur, sepse këtë farë frontin e partë, politikanëve, nuk e kemi shpesh, se kemi shpesh presidentin, kryeministrin, kryetarin e kuvendit, kështu që të mbajmë krejt bashkë një kujtim të mirë. Ta dëgjojmë General Gramofoni, prej Muratit në nëpërcjellet të orkestrës natyresht, dhe pastaj me urime për 17 shkurt. Thank you.
Fantazi, mirë. I bëj thirrje skemës programore nesër let mi hekim fjalimet mu, po i kurqysh muzikën në repriz. E krem, i merë nga një urim fare të shkurt për pavarësin e Kosovës 9 vjetori, jena në klasë 3-4 filore, po jemi ka rritemi. Urim e gjithë shqiptarve, durim edhe mos më këthi kokën në ropa. Për para, mirë shumë. E krem. Urim e gjithë shqiptarve. Urime të gjithëve, poqe, shëndet, gjithë mirët, bashkimi kombëtor. Apo, a? Ta smort urimin a i qojnë me e-mail, mandi na e lexojmë, se... Mirë shumë, Zoti Veseli, urimi juaj për 17 shkurti, 9 vjetorin e shpallës pavarësisë. Falënderit shumë në rëndë parë që e pata këtë mundësin, këtë ambient, falenderoj studentët, falenderoj shumë grupin muzikor, dy grupet muzikore, cilat po, cilat sonde në asilën një atmosferë vërtet festive, si që ka hije, ta më një veni, si ka liri, urime, 17 shkurti të gjelve, dita e shtetit tonë, mos haroni me shumë sakrifica e kemi arritur këtë shtetë, dhe qërojnë të qërizoj këtë rast, t'ja uroj, dhe asë njëherë mos t'ja arrojmë ata sotë si nuk i kemi mesin tonë, t'ju themi prindërve të tyre, t'ju themi vlezërve të tyre, motrave të tyre, të rënve për liri, se kam pas për çka t'i jepin bitë e vetë, babalarët e vetë, fëmijët e vetë, për arsye se sot e kemi një shtetë, i cili është shtetë i pavarë, i cili është shtetë sovran, kemi identitetin tonë shtetëror, i cili i ka jep një fuqi shumë të madhe, betë identitetit tonë kombëtar, mos të harrojmë këtë. Pas shtirimin e Kosovës, asë shteti shqiptari, cili ka qenë Republika Shqipëris, nuk ka qenë e lirë, nuk ka frimuar lirë shumë. Me këtë flamur, cilin e kemi, cilin duhet të respektojmë, ne e respektojmë edhe atë flamur, cilin e kemi flamur të identitetit tonë kombëtar. Për arsye se duke qenë shtetas dhe Kosovar, shtetit Republikës Kosovës, ne gjithmonë kemi me mbetë edhe ma krenar si shqiptar me flamurin tonë kombëtar për të ecur bashkarit drejt aspiratave cilët i kanë pasur të rënë tonë për liri. Prandaj, urime të gjithëve bashkarisht edhe të duam dhe të punojmë ma shumë për shtetin tonë në njërën që të qojmë betën për para. Do t'jemi korrekt dhe të themi që nuk i ka lexu kërkun, pra veç kamerat janë për para, fantazi. Mirë, me që, bendi jonë, sonte ka qenë jo shumë aktiv dhe shikë, jo, nuk po inguci, ma din qysh, nuk po inguci, shikë mani shekin, veç shikë mani shekin, që është donë me u botë 18 vjeqarë për sëri. Bravo, sheki. Po e mbyllim, sonte me muzikë populore që ashtu qyshenese, ma jemi d'akord, a? Ajde, thret Prizreni, me që patët dëshirë filestare, në nërkohë blerimi mundet. Falënderit shumë, Zoti Veseli, që ishit pata knaci, pata shumë knaci. Falënderit shumë. Falënderit, rime dhe pak. Thret Prizreni, moris modër, ajde të rime se te ka motër, me redursin dhe tirane, se nga kështu e gëzojna nane, unë thraspeje dhe gjakom, drenis tlape, dhe rrugom vjen dhe qani e Mitrovica ka qani ku e Kamenica vjen Qiloni, vjen Prishtina Ferizaj edhe Gnina e kështu kalem sva shu do të rina të vini, mos të roni edhe kërujen këtu taftoni qoni lajnë gjiro kaster te pelene mama kaster atë mirë dit kuksin me thim e fraskorshen me rethim
rastetove ne gostivarin, frasulicinin e tivarin, buie noți vie preșeva, o suhareca e malișeva, o tangola cu e poduieva. Fir fljav kam fir guci o te grude dhe malci kam fir dibrehen orin strugen mere lezhen edhe bukën manastirim ka qu fjall o gjithse si un ka me ar gjithse si un ka me var se për kor shmallim ka mar por ni besm ka thon e ki erdo kur te ju do t'vi. Hej, kur të vini dor për dor mos harroni shkonin vlor Sonja vlorës një parosi O një flamur të ambajnë e gji Të cilë vlazen edhe motra E një këtu po ju pred votra Një kunor bashk të shendisi O një flamur po ju në të ngrisi Lete qënë sot po të ama E kështurin bashko Pa i popli o shqiptara